30 vite më parë në Universitetin Fanstilianoli në Korçë u çel Departamenti Gjuhëve të Huaja me miratimin e programit të studimit gjuhë angleze në qershor të vitit 1994. Për përgjithësen, ky departament ka një peshë të rëndësishme në formimin e mësuesve dhe specialistëve të gjuhëve të huaja. Janë 30 vite punë, 30 vite arritje, sakrifica. Nga auditoret e këtij departamenti, ndër vite kanë dalë qindra student, të cilës sot japin kontributin e tyre në institucionet të ndryshme. Ka shë një eksperiencë vërtet shumë e bukur, me profesorë vërtet shumë të përgatitur. Këtë gjë e kam parë tek aftësitë e mia, jo vetëm si mësues e gjuhës angleze, profesion të cilin e ushtroj prej 16 vitesh, si pedagog e ftuar e fakultetit të gjuhëve të huaja dhe Universitetit të Korçës prej 10 vitesh tashmë. Ish pedagoget e para të këtij departamenti kanë ndarë kujtimet e atyre viteve. Si çdo gjë, si çdo ngjarje, ka një fillim. Dhe fillimet sigurisht janë edhe të vështira, janë edhe të panjohura. Por pa atë fillim ne nuk do të kishim sot 30 vjetorin. Kur unë isha në moshën 40 vjet dhe pa çka se nuk më mungonte ajo si thua eksperienca në mësimdhënie, përsëri e ndjeva si një detyrë dhe një përgjegjësi shumë të madhe për të bërë pjesë e pedagogëve këtu në departament. Departamenti i Gjuhëve të Huaja ofron tri programe studimi: bachelor në gjuhën angleze, gjuhë dhe kultur frënge dhe master shkencor mësues i gjuhës angleze. Ajo që unë dua të theksoj është